Një vendim që kanë nxjerrë gjatë ditës paneli prankesa dhe parashtresa mund ta lë pa ulse në kuvent Bosnjaken Adriana Hoxhi si dhe disa subjekte të tjera të komuniteteve jo shumic, të cilat po vlerësohen se u ndihmuan nga lista serbe për të bërë votat e mjaftueshme për të hyrë në kuvent. PZAP-ja vendosi që të anuloj shumë votat të këtyre subjekteve që u morë në veri dhe në pjesë të tjera të Kosovës të banuara me shumic serbe. Kështu, Gens Nimoni nga Qohu tregon se vendin e Hoxhis pritet AZ Duda Balje. Tashmë partia komunitetit të bashkuar që ka qenë e përfaqësuar nga Adriana Hoxhis nuk e ka numrin e mjaftueshëm të votave dhe kandidatja tjetër nga ky komunitet Duda Balje me subjektin e saj është në kuotën e mjaftueshme dhe kjo i bie që Adriana Hoxhiç nuk do të jetë brenda do të thotë në kuvend dhe do të jetë Duda Balje. Jeton Hasani nga Instituti Kosovës për Drejtësi, organizate cila u ndihmoi këtyre komuniteteve të përpilojnë ankesat, tregon se do të ankohen edhe në Gjykatë Supreme në mënyrë që të anulohen edhe disa vend votime të tjera. Në Mitrovicë Veriore nuk janë anuluar do të thotë gjitha votat, mirë po vetëm një numër i tyre. Do të thotë është bazuar gjykata, psapin, fajnë, është bazu në raportet të popullësisë të OSBE-së dhe i ka anullu, do të nëse s'ka bëjt dikën për 1700 votave, janë anullu vetëm rreth 800. Si pas Florence Pahis nga Instituti Demokratik i Kosovës, PZAP-ja veproi drejt. Ajo që ka PZAP ka bërë gjatë kësaj periude është ruajtja e integritetit zgjedhjeve edhe ruajtja e votave të pakicës. Nga vendimet e sotme mund të shohim që PZAP në mënyrë shumë të drejtë bën dallimin mes votës së pakicës dhe votës së përgjithshme, pra nuk mund një pakicë kombëtare ta votojë një pakicë tjetër kombëtare dhe ajo pakica tjetër kombëtare të fitojë vend pa i marrë votat e atij që ka përfaqëson. PZAP-ja gjithashtu ka vendosur që të rinumbroj të gjitha votat me kushdatun nga diaspora të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës pas videoincizimit, ku pretendohet se kandidatja për deputete Meliza Haradinaj ka bërë keqpërdorime.